Për herë të parë në Kosovë, Drejtoria e Bujqësisë në Ferizaj po sjell projektin për mbrojtjen e bletishteve nga kafshët e egra. Drejtori i Bujqësisë Burim Bajrami ka treguar se ky sistem do t'i lehtësojë bletarët që të mos kanosen nga kafshët e egra. Nga ky thirrje publike do të përfitojnë 20 bletar. Kodet e aktivitetit tona të parapara të Drejtorisë së Bujqësisë është edhe thirrja e fundit publike për furnizim të bletarëve me sistemin mbrojtës kundër kafshëve të egra. Dhe vetëm qëllim ka qenë që vitet kaluara kemi pas dhomë të jashtëzakonshme, sidomos në hapësirat malore që rrethojnë komunën e Ferizajt, dhe kafshët e egra duke bërë shiari dhe derrat e egër kanë bërë dhomë të konsiderueshme tek bletorët e komunës së Ferizajt dhe ne jemi detyruar që këta bletor ti kompenzojmë me mundësitë tona buxhetore që kemi pas si drejtori. Dhe duke analizuar këtë situatë, kemi marrë në përfundim që duhet të investojmë në sistemin mbrojtës kundër kafshëve të egra dhe do të furnizojmë në këtë vit 20 bletarë të komunës së Ferizajt që kanë mbi 30 koshere bletë me sistemin mbrojtës kundër kafshëve të egra dhe ky sistem do të siguroj bletishtet e tyre dhe nuk do të detyrohemi që ne të kompenzojmë dëmë çdo vit për shkak të dëmëve nga kafshët e egra, por të instalojmë këto sisteme të cilat do të jenë avatxata dhe do të shfrytëzojnë normalisht rrezet e diellit si pajisje do të akumulojnë energji dhe përmes shërita mbrojtës telave që përqojnë elektricitet do të largojnë kafshët e egra dhe do të pamundsojnë dëmët që kanë shkaktuar vitet të fundit sidomos në regionin e Jezersit, Gaçkës dhe terrenet malore që përfshin komunën e Ferizajt. Ky sistem do shpërndahet çdo vit në bazë të kërkesave të bletarëve, teksa buxheti kap shumën e 50.000 eurosh. Që është hera parë që po investohet në këtë sistem, jo vetëm në komunë të Ferizajt, po në krejt Republikën e Kosovës, dhe do t'i shohim kërkesat e bletarëve që i kanë për furnizim me këtë sistem, dhe nuk do t'i jetë hera fundi që do t'i furnizojmë, po për këtë vit mjetët e mundshme financare janë që t'ofrojmë për 20 bletar furnizimin me këtë sistem mbrojtje, por nuk do të që viteve të ardhme nuk do të bëjmë të njëjtin projekt. Varësisht prej kërkesave dhe nevojave që kanë bletarët e komunës sonë, ne do të ju qëndrojmë pranë dhe do të trajtojmë të gjitha kërkesat dhe nevojat që kanë ata si bletar. Normalisht është projekt i ri dhe do të shohim deri në fund të kohës së aplikimit se sa do të ketë të interesuar. Dhe përmes televizionit juaj unë bëj thirrje që gjithë bletarë që kanë bletishtet e tyre në territore malore dhe janë potencialisht të rrezikuara nga kafshët e egra që të vinë në drejtorinë tonë dhe të aplikojnë dhe ne do të shqyrtojmë aplikimet një nga një dhe më meritorë do të jenë përfitues të këtyre pajisjeve. Janë rreth 50.000 euro buxhet i përsaktuar nga ona jonë për furnizim me këto pajisje. Po besoj që kashmjetë do të ndonë edhe viteve të ardhme në mënyrë që gjithë kërkesat e bletarëve të komunës unë të jenë të plotësuara dhe të sigurohen këto bletishte duke marrë për bazë rëndësinë që kanë ekonomike për zhvillimin e kësaj kategorie. Thirrja publike u hap me 19 prill, ndërsa aplikimet do të pranohen deri më datën 29.